Në kuadër të operacionit policor të koduar Pretendimi, uniformat blu të Tiranës kanë ndërmarrë veprime për të goditur një rast të rëndë shantazhi dhe kërcënimi. Një 29 vjeçar dhe familja e tij janë përballur me presion të dhunshëm nga gjashtë shtetas, dy prej të cilëve vëllezër që kërkonin pagesën e një borxhi prej 20.000 eurosh. Pas veprimeve hetimore, policia ka vënë në pranga një nga autorët, katër të tjerët janë proceduar penalisht, ndërsa një person është shpallur në kërkim. Hetimet tregojnë se të gjithë gjashtë personat në bashkëpunim me njëri tjetrin kanë përdorur kërcënime dhe shantazh përmes thirrjeve telefonike ndaj 29 vjeçarit dhe familjarëve të tij, duke ushtruar presion për dhënien e shumës së pretenduar. Policia njofton se gjatë operacionit është sekuestruar një automjet që dyshohet se është përdorur gjatë veprimeve kriminale. Materialet procedurale i kanë kaluar në Prokurorinë e Tiranës për veprime të mëtejshme për veprën penale shtrëngim me anë të kanosjes ose dhunës për dhënien e pasurisë kryer në bashkëpunim. Uniformat blu theksuan se hetimet vijojnë me qëllim kapjen e personave të shpallur në kërkim dhe dokumentimin e plotë të rrethanave të këtij rasti, si pjesë e përpjekjeve të vazhdueshme për parandalimin e krimit dhe mbrojtjen e qytetarëve nga presioni dhe dhuna.